Është koha e fundit që Alianca për Shqiptarët të mendoj seriozisht vetë të garojnë zgjedhje, sepse kam dyshime në seriozitetin e këtyre që sot tiren si opozite bashkuar. Kështu është përgjigjur Izet Mexhitit, Bilal Kasami dhe Afrim Gashit, kryetari Aliancës për Shqiptarët, Arben Taravari, të cilët e kanë ftuar Aliancën për Shqiptarët i bashkangjitet frontit opozitar. Nëse në vitin 2020 do të ishim bashkuar, opozita sot do të kishte 17 deputet dhe BDI do të ishte historisht tonë më tej Taravari, dhe theksoj se këto 3 vitet e fundit, 4 her ka pasur mundësi të votohet mosbesimi i qeverisë, por kjo nuk ka ndodhur pasi siç ai tha. Po këto parti që sot janë në opozit kanë qëndruar të dera e LSDM-s se kush më parë do të zë vënd në ekzekutiv. Ky bashkëpunim opozitar tashmë është bërë histori. Prej vitin 2016, unë kam qenë përgjegjës atër prej Aliancës për Shqiptarët për të negociu me Besën, atër ku ishin gjasat shumë reale që BDI-ja të shkon në opozit. Ne thjesht mund të them se i kemi lurt Besën për të bashkëpunu, i kemi mbledh parti tjera që ekzistonin atër në kuadër të Aliancës për Shqiptarët dhe nuk u bëj bashkëpunim. Sidoqoftë, erdhi viti 2020, më kujtohet atmosfera që ne me alternativën arritëm një marrëveshje edhe me Besën duheshte të bëhen një koalicion tre palësh. Më kujtohet në një kafe uleshin me një astall Besës, me një astall alternativës, me një tavolinë. Unë isha i detyruar të lëvizi prej një tavoline në tavolinë tjetër sepse nuk mundesh aty uli bashkë. Të ishim bashkë të tre partit 2020, sot ajo opozite bashkuar dhe kishte me siguri 16-17 deputet dhe BDI-ja sot dhe ishte histori, fatkeqësisht nuk ndodhi. Në kujtohet alternativa kur undajt 2021 ishim prej nesh, arsyeja kryesore ishte se i kemi ndihmuar Bilal Kasamit në Tetov, dhe sot unë jam shumë i lumtur që ndryshimi ndodhi në Tetov dhe që Afrim Gashi ulet me Bilal Kasami. Dhe këto 2 vjet ka pas me siguri 3-4 raste kur ka pas mundësi për ta votuar mos besimin e qeverisë dhe aktor për këtyre partive politike, njëri rinte para zyratëve të LSDM-s, tjetri para tjetë është në qofë se nuk shkon ai, ky është i gatshëm, dhe kemi kaluar lojra të ndryshme. Unë vazhdimisht kam thënë, përsëri vazhdoj të them se jemi të hapur për të bisedu, por jo me apele publike, po këto çështje janë çështje shumë serioze dhe duhet biseduat ashtu si duhet dhe jo nëpërmjet tubimeve dhe foltoreve prej televizoreve apo takimeve të caktuara. Ftesën e Ali Ahmetit që së bashku me BDI-n qeverinë të lëshojë edhe Aliancën për Shqiptarët, Taravari e sheh si propozim jo serioz për të analizuar. Këto janë veprime shumë jo serioze për këto periudha të cilët janë shumë të rëndësishme për Republikën e Maqedonisë dhe mendoj se zotëri Ahmeti mund të fletë vetëm për Bashkimin Demokratik për Integrim. A e fton Aliancën për Shqiptarët, po Aliancën për Shqiptarët është normalisht partia autonome e cila vendimet e veta kryesisht i sjell duke e konsultuar bazën, strukturën partijake dhe mbas asaj organet e Aliancës për Shqiptarët duhet të sjellin vendime, por mendoj se është jo serioze edhe të analizohet ky propozim i zotëri Ahmetit se shihet prej larg se nuk e ka me seriozitet, e ka për të bërë një PR që fundi fundit është drejtë e atyre si parti politikë. Lideri i BDI-s ditë më parë tha se zyrtarët e saj kanë dorëzuar dorëheqje deri te kryeministri Kovacevski dhe se të njëjta do të aktivizohen kur VMRO DPMNE të votojnë ndryshimet kushtetuese. Nga partia Mickovski sot u përgjigjen se ndryshime kushtetuese me mashtrime s'do të ketë, ndërsa dorëheqjet e BDI-s i cilësojnë si defokusim të opinionit.